إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله لفظ ينشت فتن پر الله سبحانه وتعالى vetëm ati i mbështetemi dhe vetëm prej ati ndihmë kërkojmë dhe vetëm prej ati shpëtim kërkojmë dhe vetëm prej ati qetësi për zemrat tona kërkojmë dhe për shpirtat tonë. Allahumma amin rawatina. Kove të fundit jemi të gjithë dëshmitarë me problemet që ndodhin në këtë tokë të Zotit. E që më aktuale është se pak hoxhallarët i marrin këto gjëra ndoshta sa do pak me qitë në shoshat elaborimet e veta. Treni i sërbëve që shpëdo me hinë Kosovë. Shumë aktuale këto ditë kjo. Më mpyt, hoqë, pëse ti a dishtë që shpohinja? Jo, veç unë e një sen të di. Sa ma do të na shkau ma i fort, që ta unë e di. Sa ma të ligna, a i ma i fort. Që ta ju a e dini, edhe ju të gjithë e dini. Allahi në shpëtoft për i dushmanve. Allahi në vlaznoft në mëzveti. Allahi në mbashkoft në mëzveti. Bota po e shifni se si po vlonë. Feja jonë në thotë, lutë një Allahut paqë. Mësjo lutë një Allahut frantë, mu bëllë faqë. Por nëse ju imponohet, lutë një Allahut qëndresë. A manin mendë qështu që të hadithë, manin mendë prej sotë këto, nesër të regoj dikuj. Mësë ju lutë një Allahut luftë, lutë një Allahut pache, por nëse ju imponohet, lutë një Allahut qëndres. Feja nuk ka ardhë për gjakderdhje. Feja ka ardhë për me erujt gjakun, prandej ka thonë Allahu në Kur'an, kush toleron një gjakderdje me banë si me imi tërë njërzimin. Kush e shpëton një, si me i shpëtu tërë njërzimin. Këto e kini ajet kuranor. Prandej të feja islame mos të dyshoj as pastrusin rrug, as administratorin zyre, as qeveritari në zyre atje, as politikani në zyre, as parlamentari. Prej fesë islame s'ka rrezik. Se feja është e paqes, mundet me kanë rrezik prej fesë. Për e një dy viteve më kujtohet pasi në lirua neve prej arrestit, për e dy vjetë se dy vjetë e gjizve që banë, Albin Kurti tha në një prej bisedave të tia, sa s'ka rëzik prej islamit, sa atëher i dhanë zorë, hoxalarët i mshelëm terroriste, hoxalarët në kombët e bashkuara në me emën, hoxalarët i mshelëm, hoxalarët i mshelëm, mas naj mas i mshelët shka, të një qelëm. Sa s'kemi rëzik, sa prej islamit,
Unë s'po bazohëm pëse tha Albin Kurti kështu, se të fundit ai nuk e ka studiu fen islam e si kurën. A mojë me ja qëllu po, sa rezikën e kemi prej veriut. Veriu në adini ju. Viu, viu, frynë veriu. Ne për dyër, trëket shkau. Viu, viu, frynë veriu. Do t'jem. Apo këjtoni me një man që prej fejës islamë vjen rezikua? Ju që falni në masë? Inshallah Allah i ne i prelan sillet dhe veprat tona tash 35 vjet që e foli këtë fe. Allah i ma pranoft inshallah. Edhe juve ja u pranoft të dëgjimin që e kini dëgju. E spjegimin që e mi munua me e ba tip top. E lutjet që i kemi ba, e i kemi spjegua edhe i dini edhe ju. Allahumma anta salam wa minka salam. Te barek te jadhe l'gjelali u l'ikram. Kjo feja ju jeshtë kjo. Krenaria ju jeshtë. Ama, për coptimi i popullit, kjo në problem. Kjo në problem që popullu jë coptua. Më rëmëmën të përre dy vjetëve kërë u registruën parti të alalalalala këtë dhe propaganda Prizreni, 27 parti politike. 27! Zdyshim ku me shku me thonë, aj po thotë unë maj mirë, kjo maj mirë, kjo maj mirë, ne ishtë i dim kush janë maj mirë. Për i shohim. Ama neve Evropa në qeli deren me një farë fjale që së një qëllëshim edhe na, unë së një qëllësha vëllaj. Pluralizëm. Dhe ta shë, dhe ti së një qëllëshë me të pare. Pluralizëm. Këmë ndi që ka pëdel? Pluralizëm. Shka në kisen? Këmë ndi qëfar kashkavalli është? Një zotë e di qëfar buke është. Ama përshihet sistem shumë partijak. Grupacione. Përqaj e sëndo. Për qaj e sëndo, e mësteja i maj forti, ma doptin fajso. Së kërneve, spaten shkeve në vonë, hoqalaret terrorista. Shumë ofendime kam një këtë fjallë. Sa të qelë jemi, sa human mundohëm me kenë me popullë. Turqë, thëjmë të një fjallë, ju s'dia pedini, ju turqë. Herë që i bashistinën. Gjdo gjonë, fokaru si në e barim me koka. Allah ju fërcoft, prapë për thamë. Allah ju në fërcoft edhe në vlasnoft. Ndëgjo në Kurani që ka ju thot, më ndëj qitë një në kandarin e juj, në pacit kandar, mës pacit, mës matë një se shtremët je u qëtë. Ja, e ju helledhine amenu, o ju besimtar, atë ju Allah, Për fillë në urdhën e Allahut, o Rasul dhe të dërguarit të ti. O la të nazeu, e mësu përqani, fe të fshelu, sepse dështoni, o të dhebëri hukum, edhe hum një forëse në bëheni. Allahut, unë së më thamë. Ja, e juhelle dhina amenu, atiju Allahë wa Rasula, wa la të nazehu, fa të fshalu, wa të dhebëri hukum. A i kini harrua 7 shtagat, 7 shkopat të betares, 7 shkopat, 7 vlazrit. I kini harrua. Ku e këna mësua për aso? Për atëherë kushti ka mësua ty atëherë. Atëherë ne kanë mësua neve mrapsht se komunizmi shtatë shkopat i kaldveke amë, këne komunizmi keqë. Në cëptuën, në cëptuën, në cëptuën në banë që besoni, kërë këmarët prej Arabijës i diplomuar mas 13 viteve, mas 13 viteve atje, 13 vjetë këmbo në Arabijë.
Kur ardha këtu, kur më pa me mjekër njëni, sa Khomeinik. Pif të mive, për njerëzve të mi. A Khomeinin s'kom lidhe me Khomeinin, a udhë billa për Khomeinit e shia, shëjton. A udhë billa, a udhë billa. Që kom lidhe, a udhë billa, imin e shëjtoni regjim. Sa njeri ka mjekër, lesh në mjekër, sa shëjtoni jo me mjekër. Edhe që shtu, thë. Në jemi ahlus sunna, o el gjemaa, ahlus sunna, në kush jemi na? Na jemi ahlus sunna, o el gjemaa, populli praktikant sunetit traditës profetike, gjemaa bashk. Na nuk ndahna në grupe heq, na s'kemi coptime heq. Ska në islam coptime. Për këshirë gazetari për pytë, dhe ati poshtë Shqipëri, njënin një prej dervishve të majnë Shqipërista, ju për këkini këtë rronjë, tha ka ardhë veli Bektashia prej para 800 vjetë ka bo këtu, këtu e në bërë Bektashit. Shka ka lidi për këto, më shka këto grupacione? Feja është, i në dine, i ndë Allah, i l'Islam, edhe u krypune, mbaraj filmi, Kurani e dërë ditën e kiametit, s'ka asë, grupacion, astarikat, kreta shkrihen para fjales la ilaha illallah, s'ka ti grupe këtu, grupa ati, se cila grupe, wa kullu hizbin bima ledehin ferihun, se cila grupe këtu lafdru, na kush jemi, ju kush jemi, na kush jemi. Qa kje kështë? Njëna falë namaz, qetra s'falë namaz, qetra s'duka gjeron, qetra pira ki, qetra i bjerë seq dhe ati të parit ti, qetra kështu, qetra është. A qështu islamia? Nuk janë këto islam, më s'mashtrohen ju. A unë kërë ju foli juve kështu, edhe ju foli pak me tonë të naltë. Po më pyët njani, pëse tha ti e ngranë zonin, tha kërë foli shka njëherë. Në bisedës i për pëtha kështu. Nëse, ajë se kishë një ofë të rifi, pytje, pëse e ngrënë zanin kërë të folish. Thashti me pani njëri, të hecë po bjerë në ngropë. Qësh silesh qatë herë, parë, hej! E treme, bre, e treme, ama pështë të vakamën, se në rrasin në ngropë. Ta mamë, tha, pa s'ke pasi. E për ta mamë, tha, shekam, o shitë, se s'ke ledzua. Në kefaj kërëvim në autostratë kërëvjen, radari ti, tek. Deri sa qatë që bëshë më smeshtin radar, që dhe të bolë se më bezdisë, se e mora veshme. Dhe të fundi dhe të hinë radar, pëse për e të shpetë? Për gëve të nimin, qka? A i me gjathman të ato e banë? Po vim me do t'jam tri të këne, para një 3-4 mujve, prej Prishtines, në kanë thonë neve 10 minuta, po, 10 minuta, a u knaqët ju, a dalim. Në kanë thonë vesh 10 minuta, mësë me zgatë. Po vim prej Prishtines, une me kërë, i vjetër, po i fort, kërë i ki. Se po duhet mi më kalëzu, e pata një Mercedes 270, 2700 kubikaj, po levronë në nësaltë. A i 170, unë 180. Edhe unë ala, se e pashtë që ata po kanë qef me bo me mungare në rrugë. Unë ala, që dhimishë se tri fshiten këtu ardhen para Prizren. Kër ardhen kështu, unë e uvanova, pa kër uvanova, kër pe këshiri tretë këshin rakështë. E, bretje. Alhamdulillah që kanë pështu, alhamdulillah. O djemë, kuptone dinin, tamam, pyt një hoxalaret që janë të shkolluam, anitet, unë që një dy mu janë kohën prej një shploktije, pithaj, një lodhje, që më mundim, ku e di që ka është, por i lodhër, jem të elip mjekun më të mirë, po pyti, po shkoj, po bojnë në Shqipëri, kesh, në Prishtinë, këtu, ma të mirin mjek, po e lypi, më më shëndosh, më mjeku,
Nëse e kije imanin, imanin smund, bindjen, karakterin, moralin, nëse e kije smund, lipe hoxhën më të mirë, më të shërua. Nësi ba pre e gjithkuj, Allah i pështoft se na njerëz jemi, më shtrohemi. Njerëz jemi, nësi aronës, jemi na melek për qëllit. Allahi jo përmirsoft hoxhallarët. Allahi jo bashkoft hoxhallarët. U bashkofshi ju më hoxhallarët e hoxhallarët me ju. Një prej ashabëve të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam po sot shku me pejgamberin e u falem me një xhami. E qoj durt, e majti gjatë, dua gjatë bani. I tham, ja Resulullah, që kështu gjatë, qka ke kjo dua ka që e gjatë? Tha, ju luta Allahut, ja Allah, mës ma deno ymetin tem me tufan, me vërshim. Tha, ma boni kabul. Ja Allah, mës ma deno ymetin tem me fukaralek ekstrem, skenshëm. Sa ma boni kabul. Sa ja Allah, mës ma dëno ymetin tem me përqarje. Sa s'ma boni kabul. Tretë. Pse ja Resulullah, sepse ju ka zbritur Kur'ani, edhe e kini Resulullahin, o in të nazatum fishej, ferudduhu il Allah. Kur të përqarni dhe shko, këthejnë në Kur'ani. Jini përqallë me zveti, jini pyytni. U kry punë. E pare ka pranua, me tufan, su shkatrëjmë. Me fukar alek të skenshëm, asë me ta, vallahi, i meti janë pasenik, elhamdulillah. E pa ta shakcioni në Ahmed Kalas. Ju të rritë, bëllën Facebooka. Po, mashallah. Ama, nuk kemi fukara. Fukaran shëjtani, i cili i premton robit fukarallëk, e shëjtani u ja i dëkumul fakër, u ja më rubil fakër, i u premton fukarallëk, edhe i urnon punë pëqia me bon. E Allahu Gjelle Gjelalu hu në premton gjërat mira, velhamdulillah, të tretën se ka pranua, pëse gjajmë udhen, o vlazen, pëse se gjajmë në udhen me kënë vlazen. Umetu Muhammed, unë po foli, për gjithësi popullin Kosovar, 96% që deklarua musliman, edhe na muslimant, nuk jemi as 0% nuk në shkruhet që jemi kundër nacionaliteteve tjera ose kundër fejve tjera. Pse feja s'na lejon, feja s'm lejon me kënë kundër shtarit tjetrit. Për arsye, më thot ati tjetrit që nuk është si ti, shko urdhno në rrugë të drejt dhe nga ndalon në rruga e keqe, le të bëhet edhe ai si kur ti. Allahi na mësoft hajrin, Allahi ja udhasht hajrin. Masi, po duhet me shkurtua, po e shkurtoj, s'po foli më shumë. Sot e morët një brëshur, kush se ka marë mirë një poshtë, Suretul Kef, me lexua. Edhe inshallah ndalje tash kini me marrë edhe një kalendar të vitit me këshilla. Allahu Gjelle Gjelalu ju maftë popull lexus. Me ju pytë nuk është e hijes, nuk ka e etike për mua, nuk ka karakterit hoxës. Ama me pytë, mara për falë një pesë vaktin me ju në shpijaja. Më kështu që shtë me pytë. Së kërë me pyta është gjëmatë, ma, këni marë abdes me ju që këni hjarë në gjamië e? Sa pa abdes këna hi hërgjë në adhona? Edhe me ju pyta, ja falë një pesë vaktin me familjet e juve të shpia? Valla, këtë pyti e banë me pyta. Ma, ma mirë së po pyti, inshallah këni banë jetë me falë pesë vaktin bashkë me familjet e juja. Këthe një rrugës Allahut Subhanu Wa Ta'ala,
praktikone ligjin e Allahut në fytyrë tokës, Allahu xhalla xhalali u ja u shpëton jetën tuaj inshallah dhe vatanin tan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Thoni astaghfirullah. Allahin e fal gabimet. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Salavat për Resulullahin sallallahu aleyhi ve sellem, i cili ka urdhu e than: El gjemaatu rahma. Gjemaat, unitet, union, bashkim, është mshirë, rahma. Grupacion, coptim, partijash, o të fruka, o lë furkatu, azab. Grupacioni është azab, dënim, ndëshkim për Allahut xhalla xhelalu. Për atë sebe, pa përshet që sun po vim, mu stabilizua. Cila parti, cilën parti, pedon, hajde këshune, ju këshune. Na pëmundomi me bo kamuflaj, me mbulue, me mbulue, me lue, me sovatue, me qitloqe, me mbulue. Brum, brum, brum i oprish. Allahu e nërësht këtë ymmet. Allahin e nërësht parët tanë dhe të bramët tanë. Allahin e përmirësoft prindet tanë dhe evlat tanë. Allahin e përmirësoft vlazit, motrat, akrabat të gjithë, insha Allahu ta'ala. In Allahe ve melaiketahu ju sallun ala nëbi. Ja ejuha lëdhina amenu, sallu alehi ve sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema sallajt ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim. Inneke hamidu mejid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمتي الحق والدين يا رب العالمين اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا وسيئات أعمالنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ردنا وأولادنا وشبابنا وقومنا إلى دينك ردا جميلا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين اللهم سلمنا وسلم ديننا اللهم سلم ديننا وسلمنا يا أكرم الأكرمين اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم آمن رواتنا اللهم احفظ وطننا يا رب العالمين اللهم أكرمنا يا أكرم الأكرمين اللهم عليك بالكفار المعتدين اللهم عليك بأعداء الدين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين يا أكرم الأكرمين وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون